Mirë, jemi kthyer tash në studio, ndërkohë që siç e keni kuptuar, po besoj që nga fillimi i javës tashmë çdo ditë kemi shtuar rubrika e treja, pjesë e treja të emisionit, ditën e mërkurë, tashmë çdo javë do ja kushtojmë një bisedë në studio këtu stilit të jetesës. Ne jemi vetë ata të cilët vendosin për profesionin, shpesh nga dëshira, shpesh nga nga rastësia jo edhe nga dëshira më e madhe, ndoshta nga detyrimi që të bëjmë një punë, por në një rastësisht nga rrethana. Pikërisht, por zgjidhim edhe stilin ton të jetesës. Kësaj herë në bisedën e parë sa i përket kësaj rubrike, kemi zgjedhur një personazh i cili ka vendosur që të bëj hiking në mënyrë që ta bëj më të shëndetshëm, themi ashtu, jetën e tij, padyshim që kjo ka ndikuar shumë tek ai personalisht, por edhe tek rrethi i tij, po ashtu ai po bëhet gati që të ngjitet, po bën ato përgatitjet për të ngjitur edhe në majën Mont Blanc, e cila është maja më e lartë e Evropës. Ne do t'ju urojmë suksese kur të vi këtu në studio edhe kur ta pyesim për këto plane dhe për përgatitjet që i ka bërë, kështu që kemi shumë kënaqësi ta kemi këtu në studio Flamur Arifaj. Mirëseveni. Mirësevjen. Amor, përshëndetje, mirëmëngjese. Përshëndetje. Faleminderit që jemi nesër atë natë që të kemi këtu. Faleminderit edhe ju për ftesën. Ja ke nisur mëngjesin sot, si janë këto mëngjeset e zakonshme? Mëngjeset e zakonshme zakonisht janë me stërvitje. Zakonisht me vrapime ose me crossfit që kemi. Varet pak edhe pe orarit punës që bojmë, po zakonisht janë pe gjarën ose vrapimi në gërmi ose stërvitjet në crossfit. Përderi sa shumë njërës në fakt në gjesë, ose përtojnë më zgjua që herët, ose këthejnë nga nga tjetër. Ne vim të studio t'i vraponë, si e ke darë mindën që ta kesh këtë loj jetese, le themi, për hobi, për pasion, po pse jo, edhe një loj profesioni edhe kjo? Po, fatkeqësisht nuk i kam profesion, po kisha pas shumë dëshirë me pas, e du shumë sportin përgjësi, vrapimin, sportet ekstreme, edhe une nuk jam njerë që flejë shumë edhe nuk pritoj me u zhuheret. Sëd i ndërprejva përshka këtë koordinimit për emision, edhe gjatë kohës kër ishën të dakordu që jam e ardhë para dite, jam as dite, nuk i kisha problem që me ardhë me nxësë edhe ashtu zhuam i heret për ushtrime e gjitha. Kështu më sa ferë i presim na, që nuk përtojnë me u zhuheret. Që nuk përtojnë me u zhuheret. Ne do flasim pak edhe për planet e tua, për të ngjitur në majën Mont Blanc, apo jo, që është një sfidë shumë e madhe që ke marrë për sipër. Se vendose ta shkosh atje dhe si shkojnë këto përgatitje, çfarë duhet kesh parasysh para se shkosh atje? Po, maja Mont Blanc është maja më e lartë e Evropës për ndihmuar në këtë rast, edhe cila është rrëth 4810 metra. Ne me përgatitje kemi fallu qysh shumë vite për para. Kemi pas plan 2017-2018, po pastaj edhe qështja pandemisë e bonit vetën që nga kufizojnë disa lëvizje, edhe tashti në këtë vitë nga si klub Alpin Podguri, që me fokus i kemi ma shumë jemi prej stogut, po bashkarisht me klubin Alpin Prishtina dhe me disa klube tjera, ju kemi bashkan gjitë atyre me dy alpinis këtë ras me mua dhe një kolegë timin Korabin, për ngjitjen e majës e Mont Blancut. Përgatitjet për vetëse kam fillu, na me përgatitjet nënsa vetëse nuk i ndalim, të ojse me ecje, me hiking, ose vrapimet, ngjitjet e ndryshme, po shkojnë mirë, kemi ku ekspedita dhe të filloj për 1-8 gusht, besoj që kemi ku mjaftu shumë edhe për përgatitjet që janë pak ma të rëndësishme me litar, me... Sepse në gjitja në majet të tila, pa të shime ka dhe atë rezikun shumë të madhë, themi, sepse janë terenet të vështira, terenet ndoshta që nuk i keni rastis më parkë, shu se duhet një përgatitje shumë e madhe, apo jo? Po, pa tjetër. Ne zakonisht i kemi bërë këto majet që i kemi në Kosovë, në Shqipëri, në rajon, ndërë në Bulgari ose në Sloveni, mirë pa maja Mont Blanc, të cila teritorialisht në gjendet në Francë, normalisht është gogja sfiduse dhe dënë teknikë pak matë madhe, normalisht e bëtë me disa pajisë tjera, në këtë rasaj është akullnoj, edhe bëtë me ato kramponat që vendose në qizmet që i kemi, edhe është
ka rrezikshmëri, na duhet disa pjesë me ecë me litar të lidhur, normalisht është pak më sfiduese. Është një tjetër nivel në cilin kaloni apo jo? Po, patjetër. Sa ka ndikuar tek ty personalisht me u marr me hiking edhe në përgjithësi me sportin, çdo mëngjes më zgjuam me vrapu. Cili ka qenë ai moment ku ke përzgjedhur që nga nesër kom zgjuar çdo mëngjes edhe kom e vazhdu këtë stil jetese? Pas, si më thonë, kjo ka filluar qysh prej kohës shkollës mesme, si më thonë, që jemi murë më shumë sport, me sporte shkollore, dhe pastaj na se vim prej venëve që jenë afer bjeshve, që jemi një stak, afer kufinit, edhe këtë qështjen e bjeshke që kemi bërë, thua e se gjdo vikend, pas e ka për 10 vite që e bojmë, si klub kemi fillu pe 2016, edhe tani kjo është bo një njërjetë e se jonë, një rutinë që kemi bo thuaj se gjdo vikend, për pas stërvitjeve individuale edhe me grupet të bjeshkatarve që i marim në përbjesht Kosovës, ekspedita në Shqipëri. Nanën tjetër, përbësaj përveç nanën fizikët, ka ndiku edhe nanën psiqike, emocionalisht, me kalu stresin shumë më letë, me qenë më i qetë. Po, sigurisht, pa tjetër, kjo është bjeshka në mua personalisht edhe më qetëson shumë, po edhe më knosh në ku qkaj. Nuk pritoj asë njerë me shku në bjeshku se me dal natyrë ku dhe qovë. Para më ndë leku, cila është maja maj lartë që kënë gjitur? Para se qkosh atë tjetër, me thëndirë më tani? Po, zakonisht i kemi bo ma shumë se 3.000 metra nuk ka pas. Këtu, më dhonë, bjesht të Gjeravicës, bjesht të Korabin, Shqipëri, rrët 2700 në diqka, edhe Korabi, kolegu jemi cili ka bo majnë Mosolla, që është majnë maj lartë në Bulgari, më dhonë, 2900 metra. Këtu kanë qenë, më dhonë, më ndlonë ku për njëve... Më të lartëra që keni shkuar ju. Ka patur rreziqe gjatë këti rrugëtimi? Jo, rëzicit, ndaj e tentoj me pas kujdes me pajisje, regullisht nuk kemi pas në rëzik të madhë në ecje tona, po sigurisht ka pas mjaftë sfiduese si dë mësë kërë kemi bë gjatë kohës dimrit, cilat është ftoft kemi përvalu temperatura minus 25. Kjo ka qenë ashtë pak ma ftoftit, se jo rëzicit kështë ndaj. Po, kushtet klimatike janë një faktor shumë i rëndësishëm, apo jo, që ofte dhe në ecje dhe temperatura jashtë normalis, le themi, që trupi jonë është mësuar që ti duroj, le themi, kur jemi në këto vende ku jetojmë, apo jo. Po, sigurisht. Për shembull, në Mont Blanc, ku na edhe pse do të bëjmë gjatë muajt, fillimit muajt gusht, atje është minus 20, minus 25. Që na duhet të flejmë tenda në kampi në bazën, në dy kampi tja dhe në 4.800, kështu që kushtet klimatike janë... Ndryshojnë totalisht. Një sfidë tjetër para jush, apo jo? Po, pa tjetër. Ndërkohë, në fotografi që i shihnim pak më parë në ekran, që edhe mund t'i përsërisim sëri, shohim që jeni një grup shumë i madhë njerëzish, si përshkon kjo, le themi, atmosfera me si ju shëqëria që kryohet aty, le themi, ai qefi që keni si grup. Po, që kjo është shumë rëndësishme se një farmënyrë në gjdo event që e kryojmë në rjetin social, në gjdo ecje tonën ka njerëz të ri, edhe në gjithmonë njohim njerëz të ri. Gjithmonë bjen me u shëqru qoftë një ekspedit që e bojmë një kamping dy ditore, apo ma gjatë, po edhe ecjet një ditore, gjithmonë ndryshoj njerëz. Ta dinë se nashta dikush edhe pse dënë marë nuk i ka mundësi gjdo vikend e vinë tjertë. Edhe është grupë bukuri madhë, edhe shkojnë mirë, është nësime të aku njështë tri gjdo vikend edhe se cili ko ato brengat e veta të regonë mësën diqka të rejë. Qani edhe hala aty gjatë rrugës po ashtë të bashkë. Fakt është diqka që është vrejt kote fundit si të mësë që njerëzit janë shumë të interesu më marë me aktivitete fizike, me aktivitete tila, ku kanë edhe interakcion me njerëzit të tjerë, njohin, bëjnë lidje, por në në tjetër i ndajnë edhe ato problematika që mund t'i kenë. Po, sigurisht. Jënë bëdë, jënë këgjado klube që miren me bjashkëtari, ose edhe menoj se shumica po kanë sukses, kanë mjaftë dashamirë se t'ashti po dole në bjeshtë tona për nëngjitje. Duke qenë se në nëngjitje të tila nevojitën dhe mjete të posaqme, veshje, qizme, shumë elemente tjera të cilat janë për të kujdesur për sigurin tuaj. Sa është i shtrejnë dhe i kushtueshëm kësë sport? Më të ndajtën po, është... Është kogja i shtrejt, duhet në disa pajisjet që jenë, që kushtojnë. Na, fatë mirësisht, të ashti
normal ne duhet edhe me shiku pak edhe për donatorët, janë disa pajisje ekstra për cilat duhet me i siguru. Po, kushtojnë, tashti me shuma nuk mujna me ditë sakt qyrë se qmimet variojnë. Se që si ti mirë vetë si pas nësiva, apo? Po, normalisht e na duhet me u pajisë me veshje, adim pak ma të mira, me pajisje, me ato kozma që duhet për alkohol, ato. Sigurisht, po, besoj që do të na ndihmojnë disa donatorë, të cilët ne kemi bërë projektin, domthonë edhe është forma e sponsorizimit e cila duhet bëhet me ngjitje për sponsor të shohim tashti. Por mund tjetë e përballueshme, apo jo, nëse një fillestar vendos që të bëj ngjitje në përmale, hiking, etj. Nëse nuk i ka gjithë ato mjetet speciale që duhen atje, prap disi mund ta përballoj, apo jo? Si? Si më thonë, ndoshta mundet me përballu këtu mbijesh këtona, se në Mont Blanc ose në ngjitje tjera në Alpet Zvicës apo Austrisë, diku nuk mundet të më bëj. Mbijesh këtona, sidomos gjatë verës, po, mundet me bëj me pajisje thjeshta, mirë po, edhe gjatë dimrit është problem, edhe në gjitje këto si që është me blanku i jose, duhen pajisje automatike, që shtash qizmet janë B3 që i thurën për mi duru temperaturat, minus 30 grad, kramponat, kozma, litart, edhe dënë edhe trajnim, edhe dënë ka kosë të këgjatë madhe, kështë që për fillestar, s'kisha të ule. Nuk dhe kishë si gjithuar, jo. Shkuar në këto, le temi, vende ekstreme, apo jo? Jo, jo. Me nivellet gjithamë i marë. Flamur e përmendëm fillim që nuk e ke profesion, po tha që kishë dorë shumë që me pasat detyren parstore që e bani sa pa arrinje me balancu hikingon me profesionin tënë, edhe me ndonin të ardhme ndoshta me pas një moment kur keni me ishtë dorë nga profesioni edhe mi u këthy intensivisht hikingot. Për të besoj. Shumë besoj. Për të besoj që jeni moment që e ndërpreja dhe edhe fokusona kënej, ne jemi 4 guida në klub edhe shëshnin që kemi një grup këgjat madhërët, 50-60 në klub, cilë ndryshojnë të një dhe shtojnë tjertë, mirë po ne me këta kolegët 4-5 jemi si guida, gjithë kemi profesionin ndryshme. Edhe halon nuk kemi ndollu njoni me u fokusu të mund të klubit edhe kjo puna ndikon faktikisht, edhe e bëj me shumë dëshirë, po mënohemi me kombinu kohën, adhëpse ka njerë po jemi të angazhu ma dhe vikendëve, po si dhe mësë gjithë do dytin vikend jemi me një eci ose në gjithje me një mojë. Jeni diku. Jemi diku, sigurisht. Rëndësi ka që shkoni diku, pa përstisht të vendit. Në tregoni një moment shumë të mirë, shumë të lumëtur, ose shumë të bukur që ti e ke përjetuar, edhe një moment që ka qënë dhe forti mirë gjatë këti rukëtimi tëndë. Of, këmë pasë shumë momente. Ta është sigurisht momente në matë mija jënë kërë të më rrinë me një maje caktume, së një më shkërë është pak ma sfiduse. Unë personalisht ndoshta përshka këtë përgatitur nuk është që këmë pasë nëj problem shumë të ma në gjitje edhe që ajo është knasi kërë t'jene së një mështë maje pak ma të laurta në bjeshtë të Gjeravicës ose në Korab apo në Rudoktina. Për ndrysha, përvoja pak ma të këshia, po, kemi pas, si dhe mës njerë para 4-5 viteve, kërë kemi pas një gjitin në hajle, në bjesht të rrugovës. Kemi gabu pak rrugën, ka fillu era, një stuji e madhe, ka qenë fillimi janorit edhe ka qenë bore madhe. Edhe ajo ka qenë që ka gjotë rrëth në nërë, e ka qenë një moment shumë i kesë se grupi filej pak me u bo nërvaz, aja pjesa, panika pak, se kishë me vazhdu dheri të një bujtinat, e të nesëmen me bo majën e hojles, e fillu me dhe pajisjet ishën ju fortë duhuna, kështë që ka qenë një moment, në ashtan për i momentet që mas shumë të ju më friksu, ka qenë qaj se është bo ora 8 në anë dhe nesëm fortë mës me po dhe rrugën, o da është keme hapë rrugën prej Borës, ishëm grupë rrëth 8-9 persona. Dhe ta mani minë gjithjetën duke këtë. Ajo është, kështu që kom... Ma sviduës, ja? Po, kom pas shumë fëtët, nuk i kom dje gishtat, as të komës, as durve, po patë e marri disi dikur vonë. Ka patur, le themi, fund tragjika, për jo, ka qenë fundi lumë të në fundi lumë. Por, po përse që ka pasur ose kur kam plasë të qeshurat me zgrupit, sidomos ju si guid, kur kanë ardhë përshemull njërës të ri,
Do shta që ka ndosht me heç dorë në gjysë rrugës prej hikingut, ka pas raste tila? Po, sigurisht, kemi edhe raste tila, fatkecish adin, po gjithmonë jetë dikush prej guidave, grupi ndahet, zakonisht është dikush që shkon pak ma shpejt, dikush që vazhdojnë ose dikush edhe që kthehet. Po, kem kësi raste, po asë njerë nuk i lojmë vetë, është njën e prej guidave, se gjithmonë është me ta. Po. Atmosfera është fantastike, për ata, në basë gjithë përfundimit e një jetës, ose se një camping, zakonisht që i bojë gjatë verës, është atmosferë për në me shumë e mirë. Për tjetër, campingu është shumë qefë në fakt, është e ka lezetin e vete, dhe kur je pastaj me shoqërit mirë, është akoma më mirë. Pak më parë përmendem panikun, dhe paniku është një gjë që së duhet në përmala, po jo, sepse e përkëcon akoma më tepër, për çfarë do të sugjeroje këtyre që janë, le themi që sa po kanë nisur të rrugtim, por edhe ato që kanë vite që e bën, cilat janë disa nga sugjerimet apo këshilla që mund na jepje në këtë rast? Po, sigurisht, këshillat na japim rregullisht gjatë ECE-ve, po edhe këtu, do të thonë, kemi njerëz ose dashamirës, por që pritojnë ose gjatë ECE-s duhen me u kthye, si më thonë, një farë gënie është e mirë që arritëm që edhe pak i kemi vetë 2 kilometra. Kjo është më e mirë, zoti madh. Shumë kanë gënie edhe mua në fillim kur hypa në mal. Hajde se këtu mbrim atje. Edhe përfundova në maj 2000 diçka metra. Po, që është vetëm 2 km, po është 2 km për pjesë. Ajo është, po, sugjerimet i kemi, si më thonë, bashkarisht me ata pjesë mas, herë dikush nuk mundet, po mundohem që me jep këshillat mira dhe me ju qëndru ofër dhe deri sot nuk kemi pas në e farë. Nuk keni pas diçka. Dhe murë gjatyre ditve, gjatyre jave, keni ndonjë destinacion, ndonjë vikend që keni planifiku me shku dikon dhe pse jo, për mes kësa intervise mi u bohë thire, gjitha tyne që dojmë ju bashku? Po, pa tjetër, na i kemi thoi se gjdo vikend, po më varë të ashtë prej kohës nëse merë me shi, ose gjithka, po i kemi gjdo vikend, gjdo dytin vikend që i qesi me vendit edhe të klubi. Për ndryshe, përgaditjet, planet i kemi, në të ashtë i kanë veç me intensifiku përgaditjet pak ma ekstremi, le themi me pesha pak ma të ronda në qonta, ose në gjitjet pak ma të larte që i kemi, këtu i kemi individualit grupit që i kemi me klubin Alpin Prishtina, që lu ju kemi bashku për Mont Blanc. Për ndryshme, eventet e klubit jënë ndryshme, tashti vendosim e kemi në kalendar të aktiviteteve, cilin tashti bojmë zakonisht adin për vikend, ju kemi caktu me cilin gjitje, cilin moje. Edhe po, sigurisht, veç mi për cilë faqet tonë në rrjetet sociale, Facebook apo Instagram edhe i shuhin eventet, ka fotografi cilat nështë për shkak fotografive të mira dhe gjithmonë jenë ato që i shtimë. Për që mbushër ato rrjetet sociale. Për fund, top 5 vendet që duhet i vizitoj gjithë kush, pavarësisht eksperiencës ose jo. Qëmë në Kosovë, në rajon apo ku do? Cila është ajo top 5 që ajote që duja si gjyre e njërëzë? Në vendet tona, në Kosovë, në Shqipëri kemi vendet, s'kisha shku ma largë, ma s'far në vendet tona, Alpet Shqiptare, pa dyshim, bjesht e rrugovës, bjesht e sharit, pjesa veriut, Shqipërisë është fantastike, thethe, cura, jenë vende, lumi shalis, na i bojmë regullisht dhe vete dhe këto sigurisht e je. Po, bjesht e rrugovës janë shumë të mira, bjesht në Gjeravic, Ljubotini, nuk për di cilat me cek 5 e bojmë shumë. Janë më shumë se 5, po gjitha janë të mrekullusht. Me gjysmat se dhe ne i kemi vizituar në përmjet storjeve, në përmjet personaje apo historive që i kemi transmituar në për storje tonë, dhe vërtet janë vendet mrekullushme që pa tjetë njërës, ndani me ndë në një ditë, fillës tara, po jo, keni guiden perfekte që mund të shoqëraj. Flamurisht, shumë në nësit, ju këshim sot të falinderit shumë që ishtë veni edhe në datë veni. Falinderit, nësit edhe juna. Falinderit shumë edhe suksesat jenë në Mont Blanc. Shumë suksesat, mirë. Tani pas sa intervjistët të vazhdojmë të ndjekim kuriositetet, do të kemi një blog marketingu e më pas marketingu do të ndishtë një lajmet e orës 8.